specifiche. Për detajet e tjera e pres në studio. Mirë se ke ardh. Wow! O, sa bukur po dukesh me Ralpa. Kusht ka bu kaq të bukur ty sot? Mame. A? A ti zgjedh gjithmonë me veshjet? Po. A e ndëgjon ti mamin çka me vesh apo i ke edhe kërkesat e tua? Mame. Vesh mami. Çka thot mami u krye, a? Eja, këtu shumë pranë meje. Hajde ulu këtu. Wow, so fleksibile. Bravo. Miralba, si je? Mirë. A? Si po ndihesh që je bosh shumë e famshme, të gjithë po të njohin ty. A? E ti? Të gjithë po të njohin, a? Dhe si po ndihesh ti? Mirë. Çfarë po të thonë njerëzit kur po të shohin ty në rrugë? Po më thonë gjithë shka. Çka po të thonë ty mas shumë të njerëzit? Çka? Gjithë shka. Cila është fjala më e bukur që ta kanë thënë? Dashuria, mrekullia, krej. Dhe ti je vërtit një mrekulli, a? Po. Ti i ke këndu dajës në dasëm. Ne do të shohim shumë shpejt vidën kur ke këndu te. E kuj na ka qenë idea me i këndu dajës? E jam ja. A? E jam ja. Kuj ti thati që unë përdu dajës me i këndu në dasëm? Tha mamit. Dhe qëfar tha mami? Më shiko mua, më shiko, apo vjen ti këtu te unë? Hajde. Hajde këtu te unë, edhe unë shikon ti mu, edhe vlasë. Apo dëshiron sh kamerat me i shiku? Po. Jo mu. A s'po të pëlqej se qysh po duk nësë ota? A? Ja, po. E pse s'po më shikon? A? E pse s'po më shikon? E pse nuk po më shikon? A? Ja, po. Apo të pëlqej se qysh po duk në? Unë ju më regullu veqa në rësht për ty. E di. Që, po i shuajm tash, vetëm që e kërkova pak ma herët, kur i ke këndu dojes në dosëm. Kur i tha mamit po du me i këndu dojes, shka tha mami? Ka thonë u kry. U kry, u vendos. Po këngën me ja këndu dojes, kush e zgjove? Ole. Ti vetë. A mundesh me na këndu pak që a i ke thonë dojes? O. Hajde. Ori drejna. Bak ma barë se bura. Ori drejna, pak ma barë se bura. Dhe? Që e ke thonë dajës, në ka ma me i këshur qika të tjera. A drejna është nusja dajës, ha? E keqe, bre, drejna. A? Ja ke thonë tje? E keqe, drejna. Nuk është e bukur. A është e bukur, drejna? A? Po tash është doja maj mira, drejna? A nusja, a drejna? A doja? Pak më mirë. Hajtë të rego më vesh, kush është më mirë? Nusja, pëse është nusja më e mirë? Doja i thënohat kër e të në që i ke thonë nusja. Edhe nusja është e mira. Po që ka ka nusja të mirë? A? Pse po të pëlqen nusja? Pse po të pëlqen nusja? Kone ka bo? Vellën e ka bo të gjotë. Vellën e gjotë ka bo, sa? Edhe ty t'ka pëlqy, ha? Po edhe ti e dukë shumë bukur për dasmën e dajës. Kusht ta kanë drejt qatë fustan ty? Tizët. A? Tizët. Kush? Tizët. Tizët! A i donë të shumë tizët? Po. Ha? A i ki tizët matë mira të mbotë? Shumë. Kur ka fillu ty me t'pëlqy muzika? Kur? Kur ka fillu me t'pëlqy muzika? Kur kom pas 2 vjetë. Veç 2 vjetë i ke pasa? Ke këndu kur i ke pas 2 vjetë? Qfar ka nëkësh i këndojsh atëherë? Atë daba-daba dhe Julia ju me limuna. E tash, daba-daba është ka nga të cilën e dim të gjithë, kur kemi qenë vokëll e kemi ndëgju, por edhe Julia ju me limuna e dim të gjithë. Cilën e këndon tash të ma me qafë? I këndoj krejtë. Krejt i këndon, a? Po cila është kënga që i këndon kur jetë e shpia? Krejt, të gjithë sorti nga
ato mingëjtë. Aha, e këngëtarja jote e preferuar, apo këngëtarja jote e preferuar, kush është? Është Antin Muzikjo, edhe mami. Edhe mami është. Në fakt, mami t'ka rrit me muzikë, prej kur ke qenë shumë e vogël, t'ka këndu këngë të ndryshme. Qëfar këngë t'ka këndu mami kur ke qenë shumë e vogël? Ka këndu... Qëfar këngë? Se ti e dhurat. Se ti e dhurata, dhe atë ka të regu mami që ti e dhurata më e qmuar për të? Po. Po ti, a kujdesesht ashtë që mamin me bove që të lumëtur? Po. Mos me bësh erre? Ja. Nuk bësh erre, a ju? As njëherë? Ja. Tash hajde të këthejmë edhe njerë tek dosma, hajde. Hajde tek dosma, se ti ke bu atmosfera të. Edhe na fakt të njohim prej kongës që ke këndu në dosëm. Qëfar të sa njerëzit që kanë qenë aty të praneshëm në dosëm? Ka qenë krejt familja. Po qëfar të thanë ata familjarët e tu kur të kanë dëgju duke këndu? Janë të zëtë mija, dojtë me krejt. Po, edhe qëka të thanë ata? Kanë thonë... Si pas mrekullis, dosës... Po që kanë qenë, shtu kanë qenë njerës? Kanë qesh, atë kanë duar trukit shumë pas je ke përfundu këngën. Apo na këndoni që atë këngë që e ka këndu për dajën? Po. Hajtë këndoja. Ori drena. Ori drena, ori drena, ma e bardhë se bora na tregove pak ma herët. Pjesën tjetër. Ti po me nuse, që të në temra, është ko me full mo, e tira femra, ti po me nuse, që ti va qefe, që anë e më tira, në li u habete. Ka të regu të që doja ka full me qikat e tjera? Dhe të këmë ndu kësën. Ti vetë e këmë ndu kësën, aj nuk flet me qikat e tjera. Sepse drena është shumë e bukur. Nuk ka arsye. E qëfar tha doja, kur i tha, nali bisedat me vajzat e tjera? Ka qesh shumë, e kemi parë sa shumë ka qesh. E ti? Shumë, shumë, shumë ka qesh, sepse kër i lashku me më nusel, ka posë shumë kire dhe i e me kësi në qpe, e kemi shti nusel mrena, i e lollë musa fërë të kemi vesh, edhe kemi që qashtë. Edhe ti e ke vesh, ha, se përthu e kemi vesh, edhe ti ju ke ndihmu me vesh nusel, ha? E kër u dojnë nusel jashtë, që ka ndohë tani? O, ne me të... Në të i të tam, e kom kapturën edhe i radojnë. Ja, keni kapturën edhe i një dojnë, e? Në istret. Të në istret? Po që a ditë që ka arë nusja? Jo, jo, që a ditë, si e këna më nusën, po në istret, jo me titur. E, a e gëzuti kër e një shkun me shumë kere me marë nusën? Po, kër e ka dhe i dimijat nusja. E, a me e mirë nusja me dimija, apo me velo? O, me vëllë, me të mija. Të dyat është e mira, drena është e bukur gjithësëse, a? Po. Po, unë e kom dë gjithë që të që dojën tënë e dënë shumë. Shumë, shumë, shumë. Shumë, shumë. Po, pse e dënë dojën kaj shumë? E du se... Se... Kuru martu e... E i mërë të shpja shumë... Dë shumë busqeqe... Edhe e këmë dojë dojërë. Dhe ti aty kur ke këndu, na i kemi po që t'ka ndonë shumë pare. E ti shumë... Sa pare i ke fitu ti që i ke këndu dojës ndosëm? Shumë, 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 shumë. Po sa jënë ato shumë, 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 shumë? Krejt familja si kanë qenë ndorësëm. T'ka ndonë pare, a? T'ka ndonë pare, krejt. Po, a? Sa pare i ke fitu? A i keni numru tani me mamin sa pare i ke fitu? Po. Sa? Lisat. Lisat euro. Shumë, shumë, shumë kokan. Bravo, qka ke bje me ato pare? Gjus shka. Qka? Gjus shka, blula, gjus shka. Me 20 euro, a? Qka ma shumë bleve? Shumë. Daj, tregom e ku e kom blet qëto, e kom blet qëto, e kom blet qëto. Tregom, qka? Shumë, shumë, shumë se ala ku ble. Me 20 euro. Po së tash jo është trejtu qmimet, s'ke mujtë edhe shumë, shumë, shumë sane me bli. Gjushka. A ke pritë të qkanë me dhuru pare, apo ka qenë befasi për ty? Ka qenë. Befasi, a? Po me këndë kështë e posë qefti me e këndu prej këngëtareve që na i kemi në skenë? Me tëra këngëtorët. Me tënë? Po.
ka. Me Florentin, a kështë e këndu? Po. A, cilën kongë e kështë e këndu me Florentin? Krejt kongë ta. Krejt, do me thonë, s'ko rëndësi që a zedha, mo krejt kjo i dënë. Jem të mendu që a mundë këndu bashkë. Mendojmë në ndërkozi, ke ishte vetëm pyetje, për ke fillu me shku parashkollor? Po. A? A ke qenë parashkollor? Po sëtë. Qysh u ndive kërë takove me shoqet, me shokët? Njërë. Leje fustani, se ta shti e vajzeritur, duke me lënë qështëm, më të këvukur. Ha? Shumë, njërë, shumë. A të pëllqyn shoqet? Dhe shokët? Shumë. A u gëzove ti? A ka pas fëmi atë që kanë qajtë? Jo. S'ka pas fëmi që kanë qajtë, sepse ka ndonë dë njerë dhe kanë qajtë fëmijet kur kanë shkuar në shkollë. Ata kanë qenë gjithë lumtur, a? Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Por ti kur të rritesh, çka dëshiron me u bo kur të rritesh? Kongëtore. Po? Përveç kongëtore, a ke ndonjë dëshirë tjetër? Po, gjithçka kam qenë me u bo. Gjithçka. Kongëtore. Drejtoresh. Drejtoresh? Drejtoresh e qkafit? Ku drejtoresh? Drejtoresh e Prishtinës. E Prishtinës? Wow, dhe pasaj e gjithë Kosovës në të ardhme, në? Bravo për ambicje, ca ke? Rezi apo më thot në vesh që ti e ke një befasi për mu. Qfar befasi e ki ti për mu? Surpriz. Po qfar është, qka është ke surpriza? A se shatë këtë palat të më të fude shatë. Do të thotë kemë shku të Florenti për mua, apo befasina? Asë po më tregon tash, hajtë tregon vish pak. Këtja ditë se te, po këra ka me li. Krejt kanë me një befasin që kemë ma bua, anja po shkojnë atë Florenti për me ma një befasin, për me ndëgju befasin. Hajde shkojmë të Florenti për me ndëgju. Florent, të shuhim qëtar befasin e ka për mu të bukuroshe. A tja regulloj mikrofoni. Hajtë shkojtë mikrofoni, gotu. Provojnë e, qështu. Ferran, pak, so me pas i din që për e për qëllë. Hajde, Meralva, hajde të dëgjojmë befasin që e ke për mu. Dejtum hacije. Dejt kujtohet, a? Hajde, na po presim dhe risat kujtohet befasia. Adelina, Adelina, ma vërse bura. Adelina, Adelina, ma vërse bura. Erdi kuha, erdi kuha, u bole e juta. Erdi kuha, erdi kuha, u bole e juta. Hajde të për qafe, goto! Kjo të e mirë. Muak, të duar shumë, je e mrekulueshme, a? Je shumë vajzë e mirë. Do t'i vazhdosh me indjek andrat e tua. Dhe ti, sahet kesh diqka, për t'ja tregu publikut, keme arthe unë studio edhe keme me i tregu publikut. A u bo? Ne të dyja, prej sët, jemi shoqe. A u bo? Cake. Tash, kime shku në klasër në parashkollor, pasaj në klasën e parë. A ke fillu me mësu diqka konkrete ajo? Qka të tha mësuset sët? A të pëlqyn mësuset? Pëlqyn. Okej. Faleminderit shumë që sot ke qenë në studio. Unë jëmë knaqë shumë e ty. Je shumë e mirë. Shumë e mirë. Kime vazhdu me umarë me muzikën? Bravo! Dhe kur të që realizohen do një kong, kime arte unë studio me e tregu. Mua, falimderit shumë. Kua për Florentin dhe performancën e ti për të fundit për sot.